isë edhe vazhdojnë të jetë një faktor destabilizuos në rajon me gjithë ato që ka unë e përmenda me aspektin që në kushtetutën e Serbisë ekziston në preambulja që Kosovën e kanë parapo si pjesë integralit të teritorit Serbisë. Dhe kjo edhe normal incidentit e vazhdushme ajo që po i kryan me ato sajimet e saja qoftë me këtë ekstremistët në veri, por edhe me... Po dhe me rastin e Karaqeves edhe me... Zohre e din kufirin, i ngrit, mobilizën forësat, i bjën dhe i rafër kufirit, aty e din... Kanë herë futën edhe këtej, her pasere. E kemi rastin e Karaqeves kur i në futën. Për këtë arsye, qeveria është me Kurti, do duhet a kishte si prioritet me trajtu sigurin ashtu si që meriton, me i dhonë peshen dhe prioritetin me trajtu si që meriton, duke e zhënu konceptin dhe duke i trajtu të gjitha nevojat e siguris që ka Kosova si shtet dhe qytetarët e saj, si pas probabilitetit të incidentit dhe pasojave të mëndshme. Në këtë rast, mendoj që një rishikim i arshëm, me qenë se kanë kalu 6 vite, do të ishte i duhurin në këtë rast, qka do duhet ishte prioritet gjithashtu, është që trajtu dialogu me shumë kujdes. Edhe në këtë rast, një partneritet i ngushtë me SBA-t për ta konkludu përfundimisht dialogun, do të ishte suksesi më i madhe, sepse do të krijonte një shkëputje përfundimtare me Serbinë. Dhe përfundimisht, mendoj që përveç këtyre dyjave, fokusi më i madhe qeverisë tashme do duhet jetë në gjetjen e përgjigjeve për nevojat bazike që kanë qytetarët e Republikës Kosovës. Shikoni, është momenti fundit ku qytetarët e Kosovës duhet me gjetë arsyen për me qëndru në Kosovë, ku dikush duhet me ju ofru një shpresë reale të bazume në ndryshime reale, jo retorikë, po ndryshime reale të cilat tregojnë se ne si Kosovarë jemi të aftë me kriju një andër Kosovare, jo me nga mas andrës Amerikana, apo Evropiana, apo qëfare do, po me kriju një andër tonë, ku fmi tonë nuk kanë më andër me lëshu vendin, po dojnë me qëndru këto. Dhe këto dy komponentë të tjera janë s'ki ku do të shiroja. Një gjështë të... Nëse ka mundësi. Zotëri Begjeti, kemi pare dhe kur ndodhe termiti në Shqipëri, intervenimin e FSK-s, a do shta mund të mirët edhe kjo si parametër vlerësues tash edhe për në Kuvajt? Duke qenë se jemi duke folur për vlerën e FSK-s. Po, sigurisht, FSK ka të reguhe kapacitetet e ngritura, pas që misioni saj ma hershëm ka qenë mision civil, mjë po edhe jo vetëm forcët armatosa, po edhe aliansat kanë kuadrë saj, ato shka dhe besa e përmendi aspektin e emergjensave, do në që gjithohër i kanë kapacitet e veçanta, se gjithohër e thëmë forësër matosa i tërvedronit parat në këto raste, dhe gjithohër e kanë një komponent veçant për atë. Ta qështje tjetër është nëse ndërlidhemi ta është pak mazgjër në aspektin e sigurisë edhe të Kosovës, por edhe të rajonit, është fatmirësi që gjitha vendet që përveç Serbisë, ne i kemë antarët NATO-s, edhe siguria e Kosovës, nga siguria nga jashtë, borët përgjithësisht nga vetë hyrja në ambrelën e NATO-s, edhe pretendime tona vazhdimësi, jo vetëm e të qeveri dhe tashme, por edhe qeverisë Kurti në tarmën, do tjetë që ne e sa partë të hymë në përmes kësaj fazës partneritetit edhe bo me antarët pjotë me qëllim që të mbrojtjes përbashkët. Po kërimi të NATO, a mendoni se duke i pasë parasysh probleme që i ka pasë Macedonia për antarësimi në NATO, që ndoshta do të mund të ndodhë një skenari në gjajshëm edhe për Kosovën? Po skenarët, ata jenë mundu e qdo herë, ta është edhe levizit e fundit në malë zi të regojnë edhe deklaratat e kryministit të aktualit, malë zi ka onë, unë e gjithat dhonë nga qeveria kaluar, njohin e Kosovët, për nështë dhe të ka kësha njoftë. Ata është konstelacionet të ashme, e binë edhe një pikëmysi... Edhe pësa të e kemi një zëvend kryministër shqiptarë që ka premtohë që nuk do të hapë këtë problematikë, por me gjithatë krivu kapisë që ka hapë kohët fundit. Është fati mirë që edhe mali zi për kondra asaj të nëtim grushteti gjësisht atentatit në kryministrin atëre Gjukanovic që të regoj që edhe na e dham një hise ndime së tonë, pra inteligenca jonë, paralemroj një rëzik tjilë dhe ajo para priju që më zvjën dirit e më e keqja. Pra, përgjësisht mendoj që vetëm integrimi jonë
përveç domthonë asaj pretendime të thonë për Bashkimin Evropian aspektin e sigurisë është vetëm model që neve na nxjerr pikë kësaj se për shemb Serbia ka krijuar debalans me krejt këtë arsenal të armatimit, pra të shumë llojshëm nga të gjitha shtetet, por edhe Kroacia po e përcjell megjithëse tani është në atë global power, është veç larg Serbisë, tregon që në aspektin e balansit rajonal ne jemi shumë dot për më mbrojt nëse nuk e kem një mbrojtje të përbashkët apo kolektive si kur që në ofron NATO. Para se të rikthesha... Dashta të kthehem të... Kur jemi të siguria, ne e dim që në një shtetë mund të ndodhin edhe plaçkitje dhe gjanat e ndryshme. Por vërtet, kove të fundit ka ndodhë shumë rast